tja rada së thotë, kështu marrë një letër kësisoj si thuan ju. Do më thonë i kartë një letër dërgova 15 personave, nëse nuk va dërgon dhe të ndodhë një e keqen, ndërkas nëse va dërgon dhe do të ndodhë një e mirë. Kjo, po zindëruar, ndodhë shpesh në partë. Por, diçka, kishte diçka në lidhje me pytjen, lezojnë edhe njëherë pytjen kështu. Po, në pytje thotë kështu, më falë se të pengoj, por është urgent. E kam një mik që ka nevoj për strehim. I kam propozuar shtëpin tënde të lutën të pranosh. Emri ti është Allah. Thuaj me zë të ultë, mund të vish i dashuri Allah, unë kam nevoj për ti, pastroj zemën time dhe shpirtin tim nga gjunarët dhe beko familjen time. Dërgoja këtë 20 adresave të miqve dhe nesër do të ndodhë një çudi nëse e donë Allah. Kujtohu se nëse e dëbon çka ka thanë, nëse heqë dorë nga unë mes njerëzve, unë do të heqë dorë nga ti. Brenda 4 minutave do të marrish një lajm të bukur. Spari herë, dhe me thonë, pytja ke që e ka ledzu këtë tema, tematika e saj nuk është në regull, shkaku se thotë, une po të preso Allah. Dhe me thonë, kjo është si kur krishterë që i thënë se Isusi, apo është në shpirta tona, hinë në shtëpi tona, Allahu subhanu wa ta'la e ka quajtur vetën e vetë Ar-Rahman alal arshis tawa, më shiruesi i cili që ndronë bi arsh. Pra Allahu subhanu wa ta'la është me ndëgjimin e ti, është me shikimin e ti, është me të gjitha cilësit Allahu subhanu wa ta'ala si që ka përshkuj se është afër robit ti, por jo me qenin e ti si kur që e kuptojnë se Allahu është afër, apo si kur që krishterësën se Isusi të hinë në trupin tënë, apo në shtëpin tënë. E para, e dyta sa i përket kjo se të të kesh fat, apo se të kesh fat, apo të të kesh këshu, fati është në dorën Allahu subhanu wa ta'ala, nuk është në dorën e dukujna edhe në shpërndamin e diçkajt. Pra, pejgamberi alayhi salatu wa salam thot, "Walau a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi." Nëse unë kisha ditë gajbin fshesin, do të kisha shtu punë të mira. Ua me me se njësu, për edhe mu më kaplon dhe njerë ndë një keqe. Kjo të regon se këta dërgime, këta letra për 4 minuta, për 5 minuta që sile në për Facebook, apo në për rete sociale, këta du me thonë janë të shpikura, nuk ka lidhje me fej, nuk ka lidhje me asë një sent. Ne e kemi Kur'anin, që Allahu subhanahu wa ta'ala nuk kalon gjopa na spjegu, e kemi hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që na tregon hadithet janë të regjistruar dhe jon do të thonë ne Allahun subhanahu wa ta'ala e adhurojmë me argumente, jo vetëm se ka thonë nëse e bën e bën. Ku janë baza se ne e kemi bazë Kur'anin dhe Sunetin? Për me fal namazin Allahu na ka urdhëruar me fal namazin, për me ditë që janë 5 kote namaz, në ka të regu pejgamberi alayhis salam. Më thonë, çdo ibadet që ka bëhet, ne jemi bazuar në Kur'an dhe në Sunet, dhe nuk jemi të bazuar në fjalët e thashë thamave të njerëzve, që shpërndon kjo mirë, apo kjo ndodh keq. Kjo është rast i gjingjive, i rast i, dhe më thonë, jative falxorve, që përdorën apo shijave apo sufive dervishe që mirën me fjalat të kota, me fjalat të njerëzi, duke e lënë Kur'anin edhe Sunetin. Për ata i kisha porosi të gjithë vllaznit, ata që kanë vënë këto mesazhe, për një herë t'i fshin dhe mos t'ja u mos ta kthejnë syrin apo fytyrën nga ata citate që i vinë, se ata nuk kanë bazë, por pas se kur të vjen me ajet dhe me hadith, diçka me bazë që ka vlerë Kur'anit apo vlera namaz, vlera xherimit, që kanë vlerat e Islamit, me bazuar duke qenë Kur'an dhe në Sunet, kjo është e pranueme dhe kjo ka shpërblim tek Allahu subhanahu wa taala, kurse kjo nuk ndodh as e sherrit as e khairit, që nuk e din ti nëse s'ka bazë dhe s'ka argumente edhe poshtë ashtu nuk ka urdhëruar Allahu, po s'ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wallahu ta'ala ala. Ka disa persona sidomos të gjinisë fevrore kur i lexojmë këto dërgova 15 personave, nëse nuk va dërgon do të ndodh diçka e keqe. Ato prej frike ishme... Po, e kjo tregon se mas pari kjo nëse është në këtë kontekst, atër mund të hinë edhe në shirk. Pse ne që i frigomi vetëm Allahut subhanahu wa taala. Ai që bën damin, ai që e bën dobin, ai që e merr shpirtin, ai që jep shpirtin, është Allahu subhanahu wa taala. Pra, nëse ne frigomi ashtu se do të na ndodhë ndonjë e keqe, atëherë është shirk. Për ata ne duhet që të largohemi këtyre veseve dhe këtyre, domethënë çka djallëzore që janë, domethënë tek njerëzit që sillen, se nuk e ka damin edhe dobin askush përposa Allahu subhanahu wa taala, siç pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mësuar Abdullah ibn Abbasin, ja Ibn Abbas ka thonë, o Ibn Abbas, dije ka thonë, i alam
أنه لو اجتمع الإنس والجن أن يندروك بشيء لن يندروك إلا ما كتب الله لك ولئن اجتمعت الإنس والجن أن لن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا ما كتب الله لك رفعت الأقلام وجفت الصفوف كثن پیغمبري صلى الله عليه وسلم ka këshulli ibn Abbasin, o ibn Abbas, nëse të mledhen të gjithë njerëzit prej të Ademi a.s. dherë të kënjëri i fundit, dhe krejt gjinët dherë të këgjini i fundit, që të të bëjnë të dëni dam, len një durruke illa ma ketab Allahu lek, nuk muin me ta bon një dam, për posa Allahu nëse ka regjistru me të ndodha i domi. Në më thonë, nuk është ndorën as kujt domi, pa njëtën kothët për nga mesam nëse mledhen të gjithë, të gjithë gjint, edhe të gjithë njerëzit me ta bën një dobi, një punë të mirë, nuk mujnë me ta sjellat punën e mirë, nëse Allahu subhanahu wa taala nuk e ka regjistruar në Lauh-i Mahfudh në regjistrin e tij. Rufet il aqlam wa jahafat is-suhuf, thotë janë ngrit lapsët dhe janë tha fletat. Do të thonë nuk mundet me të ndodhë diçka përpos Allah. O ma hum bi darrin illa bi idhnillah. Allahu subhanahu wa taala çka thon suratul Bekare në ajetul Kursi, thotë ata nuk mujnë me të bëj asnjë dëm tie përpos nëse don Allahu subhanahu wa taala. Nëse Allahu subhanahu wa taala nuk e ka caktuar me të ndodhë, ata nuk e kanë me të ndodhë. Ajo çka e ka pas me të gjet, nuk e ka pas me të huç, ajo çka e ka pas me të huç nuk e ka pas me të rrok përpos nëse ka dosht Allahu subhanahu wa taala me lejen e Allahut azza wa jall, për ata nuk do të mu kthina për këto fjalë apo në për këto mendime, wallahu ta'ala alam.